që jemi rikëtyre në pjesën e fundit të programit, sigurisht vëmëndin duham të kalohim të kë... Në fakt, data sot është dhjeta, po jo... Po, nuk është e premte. Ah, që nga data nëndë, sot. Po, nëndë dhe nuk është, është e premte. Êshtë një ditë e rëndësishme, në faktë se pritet të ndodhi diçka në botën e sportit, kemi parë par publicitetet, kemi parë reklama, pa fundet e këtu radio-televisionin ora. Qështë filoni kampionat, thamë, hajtë a flasim njerë, se na duhet sa informacion. Jemi me mikunet të premte, se të pse është e mërkurë, mërkurë jo, s'ka shë... më të premte të njerë. Po, e mërkurë, jo. po. Me mërkurë, është mi më më të vinë më në gjësë gjëpo. Më më gjësë. Dhe dhe i që për sërime Jemi në. me Drilon Gjepolardin, gazetar në Radio Televizionin Ora. Pra, në e që në kështë e marmallin. Pa tjetër, pa tjetër që po, Gjipashtem. me Drilonin, i cili ashtu së kurse po thoja është gazetar në radio televizionin ora, dhe sigurisht kemi kurizitet të madhë marin vesh cila të cilat janë të rejat më të fundit nga sporti. Për shumë, Shqipria dhe performansa e saj është diskutuar, lartë e poshtë edhe në përmedia, po edhe në për tavolina diskutimi. Pa diskutim, ka pasur ekipi komtarë dy misore, në të rësi performansa me Welsi një barazim, por ekipi luajti mirë, më pas ishte një umbje, e idhur 3-1 me Çekin janë në fakt dy skuadra të nivelit të lartë, dy skuadra të cilat do të marrin pjesë në kampionatin evropian që starton uh, në 11 qershor të premten, uh, ora dhe ora news do jenë pranë publikut un... me dy emisione, uh, i pari në orën 17, 5, mbëdhjet, 5 mbëdhjet, me 6 me kërëdaktorin Altin Sulqe, i cili vjen me një version tjetër, magazina pra, Euro Magazin 2020. Gjithashtu në mbrëmje do e t'jemi në orën 22.00 me Albana Bekon për diskutuar për takimet, prognozat, analizat. Do jetë në dy misionet të cilat do do japin një panoram gjithë shka mm -hmm. si qëfar po ndodhë në këtë Europian. Por për të këtyr tek kë e kuqezinve, në fakt më një patë... Me lejon një komendë si tifoz, performansa me Anglinë, uh, me Anglin, Wellsin, më duke një performansat më dinjitoze në përmisore që kam parë në njerë. Një ndeshë e luajtur si kur të ishte, si ishte gati kualifikuese ose në një finale për ne, luajtur fort, luajtur pasër, E vërtet, e, ishte një ndeshje që kishte shumë grin të e treguan edhe kartonat e verdë të marrë nga kukjezin, por edhe nga rivalet, të cilët në fakt e, në pjesën e parë e... Kishë një loj një neglizhën, le ta themi, duke që nëse marim pjesën e Europian, ju druen dëmtimeve, duhet të ruen formën fizike. Nështë të frenuar pak, po. po por, por në pjesën e dytë, asë kush nuk do të ta umë të. Asë kush nuk do të ta umë, <laughs> bëjës e shumë ritëm, Shqipëria pati dhe një mundësit mirë në fakt përshënuar në të takim me Manaj, më pasë në pjesën e dytë, utërojshën, mungoj diçka kombinimi në surë në dërmjet Manaj dhe Balaj Shqipëria ka asur në fakt në ndeshit e fundit edhe zyrtare është vështirë për të shënuar mungona i lojtare të japjet e pasin final. Me gjitha të Arritën të shënonim në ndeshjen me Chekin, një tjetër kundrështar, nivelli lartë, fizikë, but... të përgatitur, marim pjesë në Europian, kam pasur vërtet një sezon pozitiv. Një, një për nuk sepse jo, këta jo, ta në përvejnë të gjithë, në Spajnë, në Itali, në Turqi, do me të lojtarët ta, janë edhe ata të një uh, nivelli shumë të lartë. Kam pasur paracitjet mira shqiptarët, kishte mungesa, edhe mungesa të rëndësishme në, le të themi, në këtë grumbullim të komtarës, por këto dy ndeshje, më të përse rezultati rëndësi kam për trajnjerin, për të kuptuar dhe për të parë gjëndin e futbolist dhe për të mësuar më të e përse si mund të i reshtoj këta lojtarë në dy ndeshjet kualifikuese shumë të rëndësishme, të cilat janë në shtator për kampionatin botëror Katar 2022, mm -hmm. me Poloni dhe Ungarin janë dy nivel duke jarëzakonisht të fort, duke në pretendent për të kualifikuar pas Anglisë e cila djetë që është favoritja absolute. Pra, du të them që të në ndeshje tra njëri reja i përdori për të parë, për të për të njërë më mirë lojtarë, dhe shi qyrë që par... pa një super portjerë. Me thënë unë, kam mbet uh, goj hapur nga portjeri, nga, nga, nga siguria portier? që i dha mbrojtjes, nga mënyra së si ndërynë uh, Nuk e di, një personalitet si kur duke si kur kështë me komtare një jetë. Të, të, kemi kemi fituar një portier të tret, në fakt, kemi berishën, një është edhe kapiteni tashmë djet në vlerat e ti, po nga nga tjetër edhe strakosh në Lazios. Pra e ka berisha? Berisha është, leta themi, nuk ka shkuar këtë të tret, 30 djetat. është ke 28 më zgaboj. Mm -hmm. par, par tjetër, luajnë, par, tjetër, uh, por tjero të luaj në të bufoni. Por po, kemi strakosh në rri, Selmani, 22-23 vjetë sa dhe uh, një lojtar i cili ka bërë mirë, dikur ka qënë pjesë e lachit, më pas uh, ka në ligë në parë turke, atje arritit uh, të, të shfaq një performansi, një nivel të lartë dhe Debuton me komtare, debuton, reja fiton një portjerë, një lojtari cili do tjetë i rëndësishëm në rrugtimin e kuqezimve, por në dërësi, ekipi jonë komtare është një ekipi rri me lojtarë Le të cilët është një brez kumbula ke Roma, 19 vjeç, Ismaili është sigurisht i rri, Gjimshiti, pa tjetër, pa varsisht se ne e mësuar kemi vite a shojmë aty, por është një lojtari cili mund tjetë pjesë e komtares edhe për 6-7 vitet në nivelin më të lartë. Pra, në tërsi, pra grupi është, grupi, okay. grupi është, grupi është le ta themi i talentuar, me element mirë, por a duhet bëj më mirë? Sigurisht që duhet bëj më mirë. Edhe me Çerkin duhet kishin bërë më mirë. Ë, uh, nuk është thjesht çështja tek rezultati te kumbia, por ë, uh, ajo që Ha më Nuk të lënë një një shihet mirë, le ta themi, është mënyra se si ë, uh, kontarja jon zbret në sulm, se si e sulmon portën, se si arrin ti imponohet kundëstarit. A është... ka komunikim në ekipin uh, komtarë? Sigurisht që ka komunikim. Ka një grupë në WhatsApp. Një harmoni... Ka, ka, harmoni... ka një loj harmonie. Ka një harmoni ka, harmoni ka kimi, por uh, Kur luan edhe me kundërshtarit nivellit lartë, sigurisht që është edhe vështirë që mm -hmm. ti të arrisht dhe të, të bësh gjërat më dha. Ko, është edhe që është një mentalitet, jo, ndoshta, tani, Qekia kështë e hyrim fush për të fituar, hyri konkrete, hyri për ta respektuar ndeshje, nuk hyri për të bërë një nxemje. Hyri për të luajtur futboll, kur luajmë futboll. një ndeshje pa. e vërtetë në sensin që një ndeshje mistore, por një ndeshje zyrtare me mënyrë se si skuadrat u uh, imbe një më mm. të në fushë. Do shta rezultati më kështë të qenë 2 me 1, sepse goli 3 ishte një faun në favorin tonë në gabimi i arbitri dhe akordojnë në favor të vëndësve cilët të realizuan. Por, në tërësi, nuk është të thjeshtë që është i rezultati. Këtu kishte shumë grind, kishte shumë energji, në fakt. Uh, ishte dhe një incident uh, në këtë takim, urzuat rra një reja i veprima spaki uh, Ishëm i ishëm nga futbolisti qeki, cili duhet ndëshkojt me karton kuch, të kuqë, të në traj në rëzojt për erë të tretë të reja dhe erë e dytë brënda 4 ditësh, pas rëzimit që ndodhi në Wales, në, në tërësi ishte rëzimit tretë që i ndodhë pas prezentimit në një konferencë shtypi në FSHF. Këto janë anërën, rënja fizike, ishala nuk bje <laughs> komtarja. Po, bje reja, bje dhe komtarja, pra kjo, kjo. është ajo që të uh, vjen keqë. Shpresojmë që mos bje më reja dhe komtarja dhe grijet, të ngrijet pas të momenti. Të ngrijet uh, të një re. Do në thënë, reja bërë dhe një batut pas, uh, pas ndeshjes ta që, okej, okay, urzova, është e re tret, Me gjitha të unë jam i forta dhe kundështarë dëmtohen, thasë jam rezistent. <gjubi> pa mërëzishme. Në kërë ka kaluar me sportivitet të gjithë situatër. Duket që talentet e reje janë premtuës në fakt për ekipin komtar dhe ashtu se kurse diskutuam pak më parë, pritet një tjetër event shumë i rëndësishëm të ndodhë. Unë e dhja me djetë, po që nga me një më djetë qërëshorë. Një më djetë, një më një më të korrikë. Euro në një më djetë qëtetet ndryshme, është me nduar ë uh, vidën e parë ku ka qënë Platini, i cili ka deklaruar dhe shpreur që kemi mënduar që ta shpërndajmë futbolin, pra të jemë prezident të gjithë, ta andjenjë, ta prekin, të jemi mafer, sigurisht do jetë e vështirë për shkakt COVID-19, me gjitha sigurisht tifozët do të jemë prezident në stadium me numër të reduktuar në shkallë e impjanteve, 30% në bazë të impjanteve, kapacitetit të stadiumeve, por... Shiko, dhe 30% që e mau, si që pa në ekran, ishte të ngronë të zemë. Shumë energi, shumë energi të... të Jepë të energi pozitive. Kërë uh, e shikon deshjen me, mm -hmm. me spektator, pavarësisht se nuk ishte i tim bushur, kemi parë dhe finalin në Champions, të bëdhe takimet e tjera të rëndësishme në këtë fund kampionati që kanë qënë me tifoz, uh, japin komplejnë gjurat tjera një kolorë që uh, realisht futbolistët ka nevoj të andjenë të ashiojnë, por edhe ata që eshojnë në përmjet e kranit. Kur nisë dhe me cilën në shkuadrës e kemi si informacion? në Romë, informacion? në Olimpiko, Turqi, Itali, uh, Itali. shkëndeshja hapse në orë 21 të premten, uh, Italia është një ndër skuadrat favorite për të shkuar dhe për të për ecur lart në këtë European, ka një grup të, të ri me lojtarë të cilët uh, kanë spikatur këtë fushat me Interin që doli kampion, disa të Juventus, por edhe Milan me Donnarumën, Barella, uh, Insigne te Napoli, Mancini ka bërë një punë të mirë, faktikisht skuadra që po kalon një uh, formë impresionuese në këtë në, në këtë periudhë, nuk ka pasur humbje, ka patur stabilitet në mbrojtje, një loj e, efikase, e, ka bërë bër gjëra vërtet pozitive Italia. thalia. Dhe dhe të interesante që gjatë gjithë vitit luan si kundështar me emrat që ti përmënde me njëri tjetërin, janë në ekipet më të rëndësishme italiane, dhe pasaj në fund do zdo dhe bashkohesh se i po, një qëllim për Shumë një... interesant dhe të të raporti që ndërtojnë futbolistët. Kulluen kalqeto shatë vlaj me vlaj, një më të ekipet. Në fakt, diçka e tilu kërjua, leta themi, disa vite më parë në El Clasico, ndërmjët në Realit dhe Barcelonë. Spanja është Realit dhe Barcelona. Oh. Reali dhe, Barcelona mm -hmm. dhe ka lëjtar nga kjëpët tjera Atletico, Getafe, ose varet lëjtar që spikasin të kvalencia. Por, bazë është në El Clasico, pra leta themit e Realit dhe Barca, dhe u kryua një përqarën në kënë kërë ishte Murinho në 2014 litarët e realit veç, të Barcelonës veç, për, për, për shkak për shkak të rivalitetit. Me gjitha të, mm -hmm. në momentin që shkonin sërish në komtare, bashkoheshin, këndonin imnin, aty ndryshon dhe fryma, ndryshon dhe kimia dhe vazhdonin dhe ishin sërish për të njëtin qëllim. Pavarësisht të mbimeve që kanë qënë gjithmonë në distancë, në mjetë pike dhe ramës të cilët janë... Gjithkojnë ti që e ke kundështar dhe pasaj dozë do dhe i shtërëngosh dorën se i e një kërëgjitë. Shka më mirë të keshë në skuadrë një kundështar shumë të fortë, se sa një Pa njore, pa diskutim, edhe kjo e bënë edhe më të dugëre. E arruem që jemi dhe njerës në fund të fundit, jo vetëm futbolist, dhe më thënë në futet dhe ana anët psikologjikit. Sigurisht, me gjithë të kundeshtarët luftojnë shumë në fush, jashtë sa janë miqë, kemi lojtarë me ekive ndryshme që në fund ditës ata janë miqë darin njëri me tjetrin, nuk ka rëndësi kësë kuadër profajsojnë. Por pa tjetër që kryoan këto dhe në momenti që të kjeri tini... këta deputetë, përshë më satë pësë, satë pëtë dëshë, në përnë të të përnë. Në, në, <gjitim> në shumë po, dhe dësë pas ta që andre <Dar> ka ka <gjitim> me një tjetër. Po. Edhe të bëtë pak show në ekrana. Në rëkoj, dhe shë e parë tam itali të urshim. Itali të po. po më pas të vjojnë, nëse i kemi shdojnë. Më pas të vazhdojnë, janë 6 grupe, disa informacionet për gjithshme, janë gjash grupe, kualifikojnë dy skuadrat e para, vëndi parë, vëndi dytë, dhe katër skuadrat... Pra, gjash në renditje, vetëm dy Po, janë gjashtë grupi me 4 skuadrë. A, me 4 2 skuadrat e para dhe 4 vëndet e treta më të mira. 4 vëndet e treta më të mira në, në të gjash. Në total, të 6, 16 mëdhjet to. skuadrë. Marim pjesë 24 komptare në këte Europian që organizohet në 11 mëdhjet shtete në Amsterdam, Londër, Glasgow, Baku, një kompeticion i rëndësishë. Do tjetë edhe në Azerbaijan, do luen disa takime Pikante, por pa diskutim në Rom, pra është me nduar që të shpërndajet në gjithë Europën. Një një lojturik shtu e... bashkë edhe me kampionatit. Sigurisht nështë ashtë herë të flasim, por um, kam përshtypjen paka shumë duke pare dhe performansat e se cilit ekip uh, mund të jetë kryuar një ide se kush janë pretendentët kryesor në këtë, në këtë kampionat. Edhe pse kampionatit s'ka filluar akoma dhe nuk di mas një nga rezultatet. E... Tani, skuadrat uh, gjithmonë favoritet dje, në që Gjermania, që është gjithmonë pretendente, trejë, kampion janë fëjshi e Europës. Kushe uh, shpalur herën e fundi? Herën e fundi është Portugalia me Cristiano Ronaldo Ako. në 2016, në poshti në Fransë, Francën organizatore. Fransë sigurisht është një tjetër ekip uh, favorit për të ngritur trofeun, por mos arroj më e cila pavarësisht se e, gjithmon niset si një skuadrë që mund të bëj dhe mund të shkoj në finale për të fituar trofeun, nuk e ka fituar asë njerë, por ka kampionatin më të fort, ka një grup lejtarësh të rinjë, por të shkëllqyër që kanë bërë vërtet sezone mjaftë mira në skuadrët respektive. Ka fituar Grecia mund këtë për gjithë. Se. E ka fituar Dani Marka në të dyshim, pra ishin me pushime nga plajë i morën për shkakt për jashtimit Jugoslavis, shkuan dhe fituan atje. Gjithmon ka pasur pra, skuadra, e, Europiani ofron këto surpriza. Po lezoja pak më parë që superkompjutri i një nga kompanive të basit e kishtë parashikuar që kundështarë që më poshë i Shqipëri në Republika Tsheke mund tjetë fitueste Euro 2020. të në ndra, bëndet të ndishim më mirë me gjithë të Bosa. Dhe <laughs> e kishin parashikuar me, me ljë, Danimarkën në finalen e madhe. Megjithatë, uh, Danimark uh, Repub Republikë Çeke. Megjithatë, unë nuk cheke. Cheke. Me të, mendoj që Çekia mund të shkojë kaq larg. Holanda uh, është një tjetër skuadër që uh, ka Para ka tifoz në Shqipëri njerëz. Ka sigurisht ka tifoz, ka pasur atë brezin e ardhë që vazhdojnë në akoma të të ta duan Holandën për atë brezi me Krofi, më pas Gullit, Van Basten. Rijkaard, më vonë me Schneiderin. Me Schneiderin e tripletës të Interit. Ka qënë Robben, Van ka pasur gjithmonë. Ka pasur lojtarë uh, shumë të bukur, e? Uh, lojtarë që vërtet... Jetë bugur së estetikisht. Zhvjeloni si një fut, Edhe të bugur estetikisht, por edhe me më mënyrën se si, uh, ata e luanin futbolin, interpretonin, uh, ishin, uh, le të themi, një, një mozart në fushë, mm -hmm. për më për atë që bënin, mos flasin për krojfi, një vërtet së kemi shumë shumë ko, po këtë doja ta diskutoja me ty. Po shia para pak ditës, një dokumentar në lidhje me futbolin, dhe ishin në uh, um, lojtarë të vjetër të, të, të Francës, Anglisë, që jepnin deklarata, të pak momente. Mm -hmm. Kanë qënë shumë më, më ndryshe lojtarët njëre në një kohë, identifikues, të lidhur me një, një fanel të caktuar, të lidhur me një kom të caktuar. Sot, si duke, shes, sot duke të sikur e lojtarët e, e komtareve janë të shqyqëm. Shkëtita, jep të ndjesin, sikur nuk janë përherëshëm, si që ka që njëre një kohë. Ti thoje, tot, ti për shumë, dhe thoje, Italië. Shkoj që sot thua bar Ela, po se di do jetë gjithmonë kombëtare, se di do jetë këtë vit, do jetë vitin tjetër, do jetë. A do jetë as do jetë ke Interi, pik pyetja e madhe. Jo, po po flasim për kombëtarët <laughs> në këtë rast. Duket sigurisht edhe Sh... te kombëtarët kanë filluar lojtarët janë më solid. Shikoj, ë te kombëtarja duhet edhe stabilitet, duhet fitosh diçka, duhet po për fituar të fituar te kombëtarja ti duhet të jesh titullar, duhet të jesh i rëndësishëm, duhet të kesh një impakt madh tek kë skuadra ku luan. nuk ka më lojtar flamuj, pra ishte Ksavi, Njesta, Ikën, Toti, Del Piero, uh, kemi donarumë një futbolist i shkëllqyër i Milanit, të cili sa po kam bëllur marveshën me Paris Saint Germain. Milani i ofrojë i rinovim në kontratës, u rrita aty uh, është shumë dhe, dhe i ri. Godisë të gjokësi djok... në tek logoja e ti dhe në fund shkoj për pak më shumë Dhe në fund shkoj të Paris i zgjodi 12 milion e rënë sezon. Shifre lartë, Milani... Thumba uh, për kënga të shumë atë komptarës, po një detalishtë. <laughs> jo, nuk është... <laughs> Dutë them që Me, me, me globalizimin, me biznesin, se futbolin fund farë shkërë biznesë, donaruma, shokët e ti, gjithë, uh, në gjithë globin kërkojnë dhe duan që të fitojnë dhe të arkëtojnë samë shumë, sepse futbol ishë i sport që pas të rrëdjetave filonë edhe... Uh, shumë e përte, duhet parën që këdhe... Ti jenë përëndim kërrierës, për me përjashtim të rastave pa, të jashtë da konçme. Kërti thua cana për shumë, ti thua lider dhe thua komtare. Kërti thua... Kurgiun, pra ky është personal, personaliteti, si ky është një personaliteti roshin se mora një emër se i pari që merdin në mendje, ti nuk e di do jeta do jetë gjithmonë në grumbullim se mund të jetë mirë, mund të jetë keq. Pra nuk mungojnë këta lojtarët që janë, si the mund të Stave. baza, stabile një kontare. Jo vetëm të Shqipëria, po përgjithësi. Pasi, patjetër, patjetër, patjetër të bësh lider, <laughs> janë disa karakteristika të një individi që e, nuk është se ti mund t'i marrësh, mund t'i fitosh, pavarësirë se sa i mirë mund t'i eshe në fushën. Në fund fare, është personaliteti që ti t'i ke mënyra, se si ti ë, shkon, ë, i mpenjohesh, që... i, i shfaqesh ekipit, grupit, medjave, tifozve. Dhe përfajsia që ka shteti me ty, e? Pa tjetër, por në fund fare ti tregon ato vlerat e tua. Në kone lorikut, pa, tje, pa, pa, po, po po po, pa tjetër, ndodhën e disa njarje, mos arrujmë atë historinë e Beogradit, ku shkoja tje, mori, godinë e të përre, po flasë e shkoj. tjetër, por po them që ato e bën i dhanë edhe për masa më të mëdha lorikut, por du të them që në fund fare është personaliteti i, i futbolistit, i individit, në shumë s'ka, jo vetëm futbol, në basketbol, në media, në, në politik, ti thua, këj politikan... Në, me jep me jep shkëndij kur e shikon. E kupton sepse mënyra se si ai flet, mënyra se si i i i transmeton gjërat, mënyra se si imponohet. është aty prezant, imponohet teatrit me atë që thot, me atë që bën, se si reagon, se si percepton situata ndryshme dhe kjo e bën të veçantë. Dhe ashtu po e kishte futbollist të veçantë. Edhe sot nuk është se këta futbollistët e e veçanë mungojnë. Kemi Cristiano Ronaldo, por nuk mund të jenë gjithë Ronaldo. Kemi messi te Barcelona që prap, prap, është me dritije, pra nuk e shofin si atë liderin që uh, mund i pa diskutushë, mund të bëjë gjërat jërë zakonqme që duan gjithë në domat e zhveshës, pavarësirë se askush nuk e thotë. Uh, se këshu janë në rëthanat, por uh, Kriohen ke ju vendur dhe... si ke Kjelini, di kur ke patur uh, futbolist tjerë, ka qënë uh, uh, portjeri Andanovic, vazhdo në tjetë kapitem, për ka qënë materaci. Do bëjmë një tematik të posaqme për këtë na, na, na. dhe të ftojmë në studio. Në një panel që dhe diskutojmë pikërisht të generata e futboli, si që ka qënë dhe si është. Me siguri do kemi mundësi edhe hapsirë për të folur për sëri për sportin, sepse ashtu si kurse e thamë, pritet që të njësë kampionati në një mbëdhjet q Ora Sport do jetë në orë 22.00 me Albana Bacon, ku do flasim për një e Europianit, por fillojmë në orën 17.00 në, në Ora News me kredaktorin e Sport, në rritëve dhe Ora News, Altin Sulqe. Një program me prognoza, parashikime, analiza, preview të ndeshjeve, pra do t'i bëjmë një mbulim, besojmë do jemi nga... Pra do t'a mbulim totalisht ndeshjeve, dhe para ndeshje, dhe pas. Dhe pas, gjithë shka do ndodhi, do i gjeni në Ora dhe Ora News. Për të informuar, vazhdojnë qëndroni në nëshojqërin të tërkon e kemi ardhur në fund të programit e të përditën e sotme. Qao, të kaminesë në orën shtatë. Njërë papëshi.